Publikimi këtyre fotove në rrjetet sociale dhe një letër e komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, Bashkimi Jashari, për Ministrin e Mbrojtjes Ejub Maqedonci, ku shprehet shqetësimi për trajtimin e papërshtatshëm ushqimor, por ushtrinë e vendit ka shkaktuar reagime të shumta në Prishtinë. Lidhja Demokratike e Kosovës thotë se kjo që pëndodh me forcat e sigurisë së vendit është alarmante, duke akuzuar qeverinë për paaftësi. Kjo situatë alarmante e konfirmuar nga komandant Jashari është rezultat i dështimit të qeverisë për të planifikuar dhe menaxhuar shërbimet thelpsore për ushtarët tanë. Ministria e Mbrojtjes ka pranuar problemin, por thotë se shkak është bërë zvarritja e procedurave të lidhjes së kontratave të ushqimit. Për opozitën, as kjo nuk qëndron. Ushtarët tanë tani përballen me rrezikun real të helmimit nga ushqimi dhe infeksioneve për shkak të kushteve sanitare. Një reagim për këtë çështje ka bërë në rrjetet sociale dhe kreu i AAK-s, Ramush Haradinaj, që thotë se goditjet e qeverisë Kurti kundër ushtrisë janë të qëllimshme dhe se autorët duhet të mbajnë përgjegjësi penale.